Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pas lajmit të shtatzani, se sa i reagon Teatri Foni, ju falenderoj për urimet. Ditën e sot me burime të afërt, a bojnë me dje si ish konkurentja e përputhen Teatri Foni është në pritje të ëmbël. Të njëjtat burime shkruan se partneri i saj është një personazh i panjohur për publikun. Pas lajmit që bën xhiro në rrjet, ka reaguar Teatri Foni nëpërmjet një postimi në profilin e saj zgjurtar në Instagram. Ndryshe nga si u shprehën burimet, Tea ironizoi lajmin duke lënë të kuptohet se jo vetëm që nuk është shtatzan, por as edhe në një lidhje. Pavarësisht reagimit të saj, kujtojmë këtu se po ashtu dhe Intel Shkyra reagoi ashpër ndaj lajmeve ku thuhet se ishte shtatzan, për t'i konfirmuar vetë pak ditë më vonë. Megjithatë, nuk dim të themi nëse dhe ky është rasti i njëjtë me të.